Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje, fillojmë këtu kronikën tonë informative. Vaksinat të modifikuara për variantet e reja të COVID-it. Dhjetra amerikanë po përveshin mëngët për të marrë dozat e vaksinës kundër COVID-it. Sa herë vaksinat janë modifikuar dhe këta mund të jenë ata që do marrin dozën e tretë për të mbrojtur ndaj një mutacioni shqetësues të virusit. Sidoqoftë, vaksinat që po administrohen deri tani në Shtetet Bashkuara ofrojnë një mbrojtje të fortë, por studimi vaksinave të reja eksperimentale nga kompanitë Moderna dhe Pfizer shërben si hapi i parë i rëndësishëm drejt një vaksine alternative në rastin e të ardhmë me virusin poshtë vaksinat e sotme. Duhet i paraprim virusit të doktoresh Nadine Rofel nga Universiteti Emory, i cila udhëheq studimin e vaksinës së modifikuar të kompanisë Moderna. E dim çdo të thotë mbetem i prapë, a nuk është e qartë se ku do të opsohet mjaftueshme mbrojtja në vaksinat aktuale për të lindur nevoja për një vaksin të re, por të shirojmë të shëndrojmë virusin thjesht në një rrugë. Po të jo, viruset evoluojnë vazhdimisht dhe bota konciton të vaksinoj miliona njerëz të ulur ritmin e përhapjes për parë se shfaqen mutacione e mëtejshme. Vdes në Burg, mashtruesi i skemës piramidale miliarda dollarshe. 82 vjeçare Bernie Madoff, financiari që u deklarua fajtor për orkestrimin e një skeme piramidale masive, vdiq në një burg federal të mërkurën ta për agjencinë e lajmeve Associated Press, një njeri i afërt me ngjarjen. Madoff vdiq në një qendër mjekësore federale në burg të Karolinës së Veriut dhe më sa duket nga shkaqe natyrore, tha me kushtet mbetë anonim individi. Vitin e kaluar, avokatët e tij kërkuan gjykatës lirim nga burgu duke marrë shkas nga pandemia, po ndërsa thanë se kishte probleme të ndryshme shëndetësore, me së tjerë probleme të rënda me veshkat. Kërkesa për lirimin e refuzuar, ma do pranoj se kishte mashtuar mira klient investitor duke u marrë miliarda dollar në disa dekada. Një firmë ligjore e caktuar nga gjykata ka rikuperuar më shumë se 13 miliard dollar nga 17.5 miliard dollar që investitorët vendosën për biznesin e financiarit Madoff. Në kohën e arrestimit të tij, deklaratat të llogarisë rrenë tregonin se klientët kishin 60 miliard dollar. Biden përshëndet muslimanët me rastin e Ramazanit. Presidenti i Shtetit të Bashkuar Joe Biden përshëndeti komunitetet muslimane këtu në Shtetet e Bashkuara në gjithë botën me rastin e muajit Ramazanit. Një mesazh të shpërndar nga shtëpia e bardha i shkruan se në këtë kohë pandemie, miqtë të afërmit ende nuk mund të mbledhen së bashku dhe shumë familje do të ulen për iftar pa njerëzit e tyre të dashur që mungojnë. Megjithatë, tha presidenti Biden, komunitetet tona muslimane fillojnë muajin e agjërimit me shpresë të përtërirë. Amerikanët muslimane kanë pasuar vendin tonë që nga themelimi, ata janë po aq të larmishëm dhe të gjallë sa Amerika në ndërtimin së cilës kanë ndihmuar. Sot muslimanët po luajnë një rol lutëheqës në përpjekjet tona për të luftuar COVID-19, duke luajtur rolet të dorës së parë në krijimin e vaksinave dhe duke shërbyer si punonjës të kujdesit shëndetësor në vijën e parë, shkruan presidenti Biden, i cili tha që duhet të ndalohet fryma e urrejtjes ndaj muslimanëve në Shtetet e Bashkuara. Presidenti Biden tha se do të vazhdojë të mbrojë të drejtat e njerëzit kudo, duke përfshirë ujgurët në Kinë, Rohingjat në Birmani dhe komunitet muslimane në të gjithë botën. Ambasadori i ri i Kosovës në Shtetet e Bashkuara, Vadet Sadiku, homazhe në memorialin e vlerësuar Bytyçi. Në memorialin në Yonkers, në New York, në emblemën e ushtrisë lindtare të Kosovës, ku pushojnë jeshtat e vlerësuar Mehmet Aglon dhe Ljub Bytyçi, dëshmorë të kombit të cilë brutalisht u vran nga pjesëtarët e mabit sërb në qershor të vitit 99, vendosi një koror me lule ambasadori i ri i Kosovës në Shtetet e Bashkuara, Vadet Sadiku. Ambasadori Sadiku shoqërua nga ambasadori Frymëzimi Sufaj, konsul i përgjithshëm i Kosovës në New York, koloneli Ilir Qariqi, atashe i mbrojtjes, kapiteni Luzim Krasniqi, atashe policor Kani Sheu, ish komandant i batalionit Atlantiku dhe disa pjesëtar të këtij batalioni dhe gjithë stafi diplomatik, i cili bëri homazhe te varrezat e vlerësuar të Tyçit të shmortur shtrinjtare të Kosovës. Gjithashtu u takuan dhe pjesëtar të batalionit Atlantiku, ata takuan pjesëtar e batalionit pikërisht në hotelin në Royal Regency aty nga ku batalioni u nis për të marë pjesë në luftën e UÇK-s. Me këtë rast, duke u përvudur dhe për sojuit Agronit dhe Mehmetit, u ridërgua kërkesa për urdhërdhënësit e vrasjes që të dalin sa më parë para drejtësisë të mbahet përgjegjësi. Në rastin e vizitës së parë zyrtare në New York, primarës së detyrës, ambasadori Vadet Sadiku takua së bashku me stafin diplomatik nga ambasada në Washington, u takua edhe me përpintarët e shquar Rustem Kecaj, Harry Paraktari dhe shumë të tjerë, gjithashtu vizituan vatën dhe takuan në kryetarin Elin Berisha dhe bashkëpunëtorët të tjerë. Gjatë vizitës pati edhe një takim me zotin Mark Gjonaj e Tarik Shqipë.
Përkusja shkencore shqiptare në Universitetin e Oxford, Detina Zalli, shpjegon pse njerëzit e infektuar me COVID-19 u basin nuhatjen dhe shihen. SARS-CoV-2 prek një protein të quajtur ACE2. Proteina ACE2 ndodhet më shumë qelizat që janë në hum dhe në gojë, mendohet që virusi pushton qelizat nervore që qëruar me shqisat e nuhatjes dhe të shijes. Kjo shpjegon edhe arsyen pse shumë njerëz u basin shijen dhe nuhatjen, citon ekspertja shqiptare. Një gjë shqetësuese si pasaj është se ka raste kur shija mund mos kthehet. Ato të rikthehet shija dhe nuhatja, përgjithsisht ajo kthehet, por ka raste edhe kur nuk ka ndodhur. Në Shtetet e Bashkuara, albumi i Raif Hysenit nominohet për shpimin CD of the Year në New York. Albumi i këngëtarit, instrumentistit, muzicistit, Raif Hyseni është nominuar për shpimin CD of the Year në Accordion Stars Magazine në New York. Këngëtari shqiptar për vite jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vitin që lam vendosi investimin e tij në muzikë për vite ta investoi në një album si trashëgimi e vlerave etnomuzikore dhe bashkëpunimeve të shumta. Ndër vite lajmi për nominimin e albumit të Hysenit është bërë i ditur nga Ana Kordova, redaktore e revistës Bordi Redaktues dhe shkrimtare e revistës Accordion Stars, që kanë përzjedhur disa personalitete të fisharmonikës për vitin 2021, ndër to dhe bashkëshortin e këngëtarit së njohur të muzikës popullore shqiptare Merita Alili, Raif Hyseni. Vatra mori pjesë në përkujtimin e 110 vjetorit të Kremlit të Sëmundjes së Madhe. Federata Pranshqiptare e Amerikës Vatra mori pjesë në përkujtimin dhe festimet në derë të 110 vjetorit të Kremlit të Sëmundjes së Madhe me 6 prill, malësore të Sëmundjes së Bishkotës me të kryep plakon trim, da dretarin dhe Gjolluri, vendosën flamurin shqiptar, flamurin kuqezi në Bratil, në afërsit të Majës dhe Qigjit. Në organizimin e shkëqyën në shoqata e Sëmundjes në New York, me kryetar Nikol Lunqa, morën pjesë patriotë shqiptar nga Malësia e Visë të tjera shqiptare dhe nga